Sa vite bashk? 5-6? 4 po bën. 4, 4. Dhe me njëherë vendosët që të bëni prinder, të kurorzoni dashurin tuaj, si ta fitoj zemrën? Selva më ka fituar zemrën me sinceritetin e saj dhe me atë shpirtin e pastër që ka. Dhe është një femër shumë e mbarë. Mu më kanë dhënë shumë barësi, Selva. Ka qenë një fat edhe për mua dhe për atë normalisht, sepse lidhja është reciproke në qitë. Pastaj gjërat, gjithmonë i diskutojmë bashkë, i ndajmë bashkë, edhe të mirat edhe të qia që kemi. Është një, mbi gjitha, një shok i mirë, një shok që më jep përkraje, që më qetëson, që më... E kuptove që në fillim që ajo ishte gruaja jetës tënde, apo të desh pako? Gjysën e të kuptuarit e kuptova, dhe më thënë. Por, gjatë rukëtimi tonë, e kuptova mën pas 2 viteve, kur dilëshim, kuptova që vetë vërtet kjo është gruaja që dua më.